Si njoftova menaxherin tim, fillim pa të mlu bashk me ta. Mm-hmm. E shum kolega, e ishte portieri i dytë jam atë kohë. Edhe masaneja e ndale karrierën se i boni do vjet. Edhe u bo menaxher edhe u lidha me ta, ai është për mua një vëlla. Edhe më ka ndihmu sikur në futboll, sikur jashtë futbollit, më jap këtë gjë më në shilla. Ashtu, edhe e falenderoj gjithmonë sepse nuk e kanë krejt këtë fat. Në futboll ka menaxhera shumë të poshtër, po unë kam pas fatin si është si kur vëlla dhe jemi jashtë futbollit, jashtë anën profesionale jemi edhe shoku, po, ashtu është. Do doja bashkë ta ndjekim Gjimin, ai na ka çuar një video për ty, Samir. Okay. Unë jam Gjimi Fontana, në fakt Samirin e konsideroj si vëlla të vogël, sepse kemi kaluar shumë kohë bashkë, si shok ekipi. Kemi pasur një komunikim shumë të mirë, edhe pse të dy ishim portier, por më pas u bëm si vëllezër. Ani pse ju e dini që portierat me zvete gjithë një fjalosen? Ishte koincidencë, kur u bë vëlla im i vogël. Tani jam bërë 13 vite, që njihemi dhe jemi shok. Ai më ka njoftuar edhe me familjen e ti, dhe unë e di shumë mirë se çfarë thot për kosovarët që të shkojnë në shtëpitë e tyre dhe vendin e tyre. Gjithashtu edhe unë kam qenë në Prishtinë dhe Mitrovicë, po ashtu edhe djalin tim e kam dërguar më pas. Ati i ka pëlqyer shumë kultura dhe njerëzit atje. Samiri do t'jetë gjithmonë pjesë e jetës sime dhe ja uroj një përfundim sa më të mirë të karrierës, sepse e meriton dhe është një portier profesionist. Nuk e di si thuhet në gjuhën shqipe, por unë e dua Samiri. I love you Samir. I don't remember how do you say in Kosovian, but yeah, probably you understand what I mean. Ciao ciao. Gjimi, si thash parë, është me vërtet një person si është si ko vla, edhe familje si tha edhe ai është mrena familje sem, edhe unë mrena familje së tina, se me fëmijët e tina, sigurisht me djallin e tina, jemi shumë të lidhët. E falenderoj për gjithçka. Në fakt, e përmendi që sa shumë e donë Kosovën, falë teje, ka qenë këtu, e përmendi Mitrovicën, Prishtinën, edhe besoj do të vi edhe hirave të tjera, ka qenë edhe në dasmën tënde, është personi cili vjen shumë shpesh këtu edhe ka mendime të mira për Kosovën. Po, ashtu është, e dënë shumë Kosovën edhe e dënë si ka shumë talentet në Kosovë, po kur nuk orë në atë aspekt, kur nuk orë për thonë, po vi me marë këtë litarë, gjithë më nërë vetëm me shiju Kosovën, shëtitëm, e qojnë atë venet e historike, venet si jënë kanë edhe rishtushme, si ka ndodhë shumë sene, i ka vizitu krejt edhe është shumë i informuar për Kosovën edhe për mu si thash është si ko vla sepse e ka respektu historinë e Kosovës edhe ma respektuam familjen, pra të asy e kemi shti mrena familjes edhe e kemi kitë raport kështu.